Më mirë me just vlogi. Unë i kom bo flokë të zeza. Kena orë të shtëpia jam në katun. Gjem. Kena flejt që të poshtë dhe kena shtri një dyshek se këtu ka veç kreveke për të rritur dhe na thash po m'bje. Mama, mama dish. Mama shëran. Këtë. Na kem të nis, po bo si brymë si ftohtë. Do më thonë këtë kjere o ngri. Ta që lëshova pak në zimit e kjeret. E bile ta shfrytëzoj kohën të palej pak Susana. E kum lënë telefonin me e ngjezu qëto, e tani kum dol jashtë shtëpisë, edhe tu e lyp telefonin kum harru keq që e kum lënë me ngjezu qëto. Dika e kum lënë telefonin tu e ngjezu, edhe keq kum harru. Shkem kum të bun. Ja. Kjeri u shkri pak. Na, po nismi tash Ferizaj. Nuk ka shumë larg një 15 minuta. Shku. Ah. Veç këqyr një gjendje, se të lypun e 100 tesha, veç këqyr e ketë tesha, tesha, tesha. Unë jam të hangër që të i vora pak buk. E këqyra një banis, po di që së më pëlqej edhe u bëjke shumë shtrajt me parkinga, me qëpe, me kajt. Tash jam të kqyrë do banesa tjera, se tash edhe në kohën e vitit të ri, di që janë më shumë të zanta, se janë edhe t'jashtë që i morën. Tash i kum paketu krejt sanet për babës tem, për shpijës, edhe pak kam u taku me djalin e banesës me ja marrë çelësa. Kam i marrë edhe fëmijën, tash s'po di cila bëhet ma herët, a një herë i marrë fëmijën, a një herë e çelësa. O, një herë për një herë jam të shku Ferizaj. O, jam lodhë, bre, diçka fort jam lodhë. Të drejt hesë më pëlqen që kjo banesë, se di qysh mobilet i kam pak standardet e vjetra. Edhe di qysh pak më vjen gërdi, I don't know, ndoshta jam tripping, pak më vjen gërdi që ka jetu dikush këtu më herët edhe pse unë plot të njëjta kom jetu në banesa me qëro, po nuk e di pse, kur kom hi, nështë era e nxant, apo dhe, që so pa banu, ka banu dikush më herët, po edhe nuk e kanë fshi shumë mirë banesën. Shta dhe qysh, një, dy, tri ditë, as s'm kom marrë këtu me nejtë, se më ki gërdi, ama që tash ka dalë, jam të fshi edhe të qitë sa në vend. Po kështu mirë është, apo dhe një ka dy dhoma, qëtu alo teshat si kom qitë në vend. I ka tri tarasa të vogla. E kështu që ato shta me thonë, këtë më hupi kodi. Po, shumicën e seneve i kom qitë në për vene, sene vene, s'muj me fol pa bolima. Sot e ka djali hallës të elektronës, ditë lindjen, i bën 3 vjetë, kena me shku më vonë. Edhe e erdha pak me këqyre edhe qëto senet e fundit me qitë në vend. Mama, Ki li busta? Po. Ua, ka zaj? Ah, bravo. Oh, këtu ekstrem shumë nxehtë është bo. Se kom lonë nxemjen shumë qut, mund nxeni herë e mirë. Po tash ko ka nxenë ekstrem shumë. Kështë ti qamë për qëto. Qamë të kishti? Po. A, që kjo një e tren që atë për mas, që një e tren. Me banisën jena rahat të pak a shumë. Pra kena pas me shku të një ditë lindje. Po trunën e ka zonë gjumë i kërë edhe djali do i keme flajt, a nas kena shku hesht, është jena të shku ditën pak me nejt. Ja, pra më jam ly, sot pas. Më roke telefonin. Sot po pritoj më ly. Okej. Lugat nuk kanë fund. Sot mas dy ditë ku janë kanë fëmija në shtëpi. Kom fshika pak, ama jo qaq, tash e këtë sanët janë ka mas. Kështu që, Të me po zemrën guri, e me fshi kam 3 orë kohë me fshi keq qëtu. Inshallah muj me bo në sen. Se një por që kam e bo është me hik që tepi, se po më pengon. Edhe i urej të bijat. Të në më herët baba i fimve kon këtu, e ka dirë një sok. What the fuck? Për shka të vynë qëta burrat? Për që ta më pëlqen. Jo, po vaj e gore se që kësë është esenca, po mu që të më pëlqen me jetu vetë. Jam mësu vetë, e që qërë tash, ja, ku mërë banisën teme. Veç shpejt si tim, pe qeli qëto që nuk jena bashku me babën e fëmijëve, kum ardh, ka ardhë dhe vajsa dhe ajo kon jashtë. E kena provu, kena nejt pak bashk, ama nuk na shkon neve më shumë se na e shoqni, na i sen. Më mirë do njerëz është mi majt në distancë. E për sa i kom hik edhe videot e fundit, a din mos u çuditni, mos u tutni na i sen. Ja, tash po fshi këtu. E, jam qëtu të editu vlogin edhe kam vesh një pyetje shumë pa lidhe. A din kur porosi kafe, Nescafe, edhe ta bin dyqysh Nescafen, jo si pakete me qitë vet, po qesin kafen pi kutijës me lukë edhe gjithë qesin pak, dyqysh te kafja po do me kursy, po do me nxjerr paret e biznesit. Ka njerëz kam motivim heq, ama ka njëherë jam shumë e motivume, e tana do të me shfrytzu qatë motivimin që e kam, se shpejt më kalon. Do me thonë, si që unë në kam nuk bën as më ul mo, se si të ul në tana mo zboj kur gjo. E nuk kam wifi hala në banesë, për qëta adin që 2 javë kam gjithë vlog të gatshme, po se kam publiku hala, tash do shta me publiku ama. Po më kishët me ato influencerkat perfekte që quhen me mëngjes i kanë këtë senet gati, kishë me ndri që aty shtratin, që unë të qita rom këtu. E, kishe u konë këtë e fshime për fillimit. Më kujtu që kum harru me bo voice over, apo kum harru me fol diçka qështu të na veç me këshiru të fshi pa fol kur gjo unë të ke shumë me thot. E mirë që më kujtu që tash. Do me thonë tash kur e publikoj, veç u bo vit i ri, e ja uroj vitin e ri kejtëve, inshallah jeni kejt mirë edhe keni me pas një vit sa ma të mirë, sa ma të fshim, inshallah ju ngojnë fëmija, çka me thonë ma shumë. Për ndryshe, unë edhe një 2 javë kthena në Norvegji, se boll kom nejt Kosovë, si vjet, do me thonë vitin e kalom. E Norvegji ma mërmenja që jam ma shumë e motivume për vloga, për sana, se edhe fshi ma shumë, bëj ma shumë. Ua, qifsha fitnessin e ketë nxemjet i kum dal, u kolla me dizdimrit. Shka jam a këtë nxemje, ke që këto, bashkë nxemje kështu. Tash, kam i vazhdu teshat. S'po dija me hek një qëto tesha, a me pastru një herë banjën. Ose ta fshi edhe një herë pak qëtë korridor, ta në vazhdoj kënej. Ide e mirë. O, po shë zotit se maj men kur kum fshi, ani me si fshise, se me fshise elektrike, okej. Se në fshi e ka, në fshi, në shpe e kam robotin që fshin. A, me këse fshise, o, se maj men vetën që kur kum fshi në herë. Garant kur kum pas në urbanizmë që kur kum qenë ma e ri, kur kisha vocu me ne. Bela tare vishin të shoh që gjithë më që me fshi, se unë për me fshi gjithë më bos më rritë. Kur jetë s'kum fshi, edhe se kam marrë me fshi. Ama, tash që kam fëmi, se mu veç me zorë, unë veç me stres edhe me zorë po doj. Se kështu i qefit s'ma don. Po masi unë s'po du fëmija me shkel në për vllaqe, në për zdraj, unë me fshi. Ja, për që erdhët më ngu, sot që tu. Diga. Nëse në ditë më shini që kum lu, dini që e kum lu. Kolla. Pjo kallëzoj drejt që hiq s'po më fshike. Po tash kur po shoh senet ka dal dale të bo ma paq të ma paq. Po më vullnet. Veç që u kolla. Që kjo është tip vetmi problem që kam. Edhe që s'kom bler, s'kom bler sëngjer ende. S'ka harru dikush që bluza, shka ka rikë. Tash kam e shku me ble edhe do sëngjerat emve, e do sene tjera. Një kacia të më vyt, se dhe ja thirët kacia e sene, dhe kur të fshi, me fshis, që e mledh të në bërllugin. qka tjetër. Të do kësi sene kam shku mi ble. Do me thonë një orë e gjysë kejt i bona të fshi qëtu. Se kom fshi kejt mirë, po bële tash po mujtë fëmija me hecë qëtu, se është paqët. Tash e meritoj mi bli do tesha t'reja. Që me ditë, me senet e ditë për ditëshme, të mashtru vetën tash me bli diçka me vesh. O, hesu më pëlqen sen, qëtu që ka me vesh. Unë e mora një hamburger, nëse në fakt cheeseburger, kuku. Cheeseburger, do të më bli, që tash e nisi atë ideja që qa që kam flukët e bardha, trona që as ngjyra e zezë se e kalon, që alo e kam fijet bardha. Do të më bli një dy ngjyra, si të bëj pak pare, si të marr pare. Mi ly pak qëtu fluk, ma të zeza. Tjetër sen që to me thonë, harrova këtë tash. Po, shko me Burger King me hongër diçka, me marrë me hongër diçka. Tana e kom qitë pak benzin. Ju do dosh mi kursy paret, mos mi harxhu, se gjithë po harxhoj si lup, ble ato, ble këto, hiq pa pos njet, pa pos nevoj. Shka mi ble do sene për fëmijë, për në aksham, naj ves, naj vishtë, naj sen qëto. Edhe, ja, përfundoj dita ime e sodit. Ta e këtë me thonë e ku moj bukuruqin, bukurash! Hala është tepër mëzar këtu që shke kete e pastru me fshime, kanë bo lugë, nëse pak ja kam nis me hek apet. Kanë hongër buk, tash është ora 5 e diçka, pi heki qëtu lujnë atë qëtu sene, pi venit. Elektrona bele ka arrit mi këput perdet, super, ditë super. Sot e kam jetë mi lo do tesha, mi lo ende se në vetë të isha në qëtë në shti, më qind, ora është 8:20, Elektrona hala s'u qu. Si lo ne qu, vesh, ka pi qëmsht, të full diçka qëtu. Ma, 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 ma. Me, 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 me. Ta që më bo gati për kopsht, që tu kejt i kanë gjitë trun ato stickers. Good morning, good morning. Okej, fëmijët i kom qu në kopsht, tash jam të shku me ble do sene për mëngjes me hongër, qëtu në viv. Ta kam me shku në shtëpi mu la, jem t'i lodhe do tesha, që thash edhe më herët. E të në të këshirë me shka, kam i provu dita tjetër. Sot jam të hongër avokado me hudër, veget, edhe salsa on top. Me qëtë bukë, qëtë bukë e kam për vëdet pak ujë me gaz, në jogurt, se dja më i me hongër me njëherë, edhe dy vizi ku më zi pram, jam t'i marrë qëtash. Në jena që në tit, është 8:20, në pak do llugë jam t'i hek qëtu. Kom po do ondra shumë fucked up, shumë bile, që, falë se ndi që ti ma bërë njëherë. Atë robort që do të thënë Ka pak, ka pak. Që do shtë me thonë unë është që gjithë shoh ondra të këqija dhe gjithë shoh shumë ondra. Pra me kom pa një ondër, kishe një dikush, më ka dhënë një fleture dhe në qatë fleture thoj ke dush, ka dalë të dush me dal me dikan nëse në vend, I don't know, se dish atë sa që ka kon puna. Tana, thojsha hej që shka që fleture qëtu. Të nesërit ka ardhë dhe qaja gruja që më ka dhënë qatë fletura apet, edhe poshtë pi balkonit vet, të hyjt te balkoni jem, edhe moj për balkoni edhe atin ka ron tuk, edhe ka dik. Asë një 2-3 dite në ondër. Po vjen, po shkoj në shpi edhe pesho që do sene nuk janë që ashtu që shiko më lanë. Edhe veç kur pesho një qikë të vogël, kish hi për balkoni, apo të në pet bani step, do më thonë qika asaj gruës që diq. Ja, se di ja kishi flet jo mirë me kësi ondra, po... Ja, se di as vetë pse shka... Kur thoj ondra dojnë me kallzu diçka, shka do shtë me më kallzu që kjo. Ta shënol rryma, kështu që se di një herë a vjen, a s'vjen. Tash kam i bë më hongër. Harrim. Parku dja e kjerën keq diku me një parking, edhe mi ka marrë tabela, kështu që s'ën duna me bli sen, tash e shyqyr rënoft Wolti, reklam pa pare. Sot është për të do zanë është me marrë pi marketit, pi Sparit. Sot është e shtunë mund 6, më ka dalë gjumi, nuk e di pse. Nëse ku pas nevojë me shku në banja, ama pritoj isha më qu, të në dikur e kanë 7 të qu si rune. E kom nis me hik do sene, qëtu se kejt është lugë. Kom fshit qëto, tash e qua edhe elektrona. E i pritova me bo me do mëngjes, që se porosita do veze, do llokuma, do sene në Wolt. Ja, në më thonë tash që mi prit disa të vinë. Ta qizën ta. Hajde. Ua, bravo të utrune. Elektrona i ka lagë që to, lëshuti që kjo edhe u kone lagë, ka pasuj. Joshire. Farë natyre e mirë. Mama. Ay, babi. Ne kena orë qëtu të Orbris, dhe që shku ka lojnat më të mira për fëmijë të vogël, që sot është e diell, nesër të na janë 30 në kopsht, të na pushim. Siren? Ta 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 ta. Bravo. Bruna?